Në Republikën e Kroacisë, pas shpërbërjes së Parlamentit Kroat, muajin e ardhshëm do të mbahen zgjedhjet e parakohshme parlamentare, në të cilën për së dyti herë kandidohet Idris Sulejmani nga fshati Zherovjan, biznesmen i njohur në Kroaci. Në emisionin e paradites pas mëngjesi në televizionin Koha, kandidati për deputet Idris Sulejmani shpalosi platformën e tij politike, duke ofruar argument për fitoren në këto zgjedhje. Ka shumë arsye. Pak më pare ceka se me të vërtet mua më njofin të gjithë shqiptarët, e din dhe kam bërë shumë për qëshën komtare. Jam një bëmirës i madhë të thotë prej luftës e Kosovës dhe luftës e Maqedonisë, si pika më e rëndësishme dhe të gjithë të tjerat, kam dhënë shumë vërbimtari kam bërë, një ndër ata kanë qenë që në atë kohë kërë shqiptarët i nëzirëshim nga armata popullore Jugoslavis, që mos jenë ata që do të lëftojnë kundër Kroatve, edhe të japi një jetën palidhje, të jenë nënën e kundërshtarve tonë, ishte që në primjet zotje Stipe Mesic, unë e kam dhënë dikur të 400 pasaporta, i kem ofru djemëve tonë, shqiptarëve, që të hikin të lëshën në armatë të popullore Jugoslavisë. Ndërra ta, në luftën e Kosovës, nuk do të ceki numra, por shumë të plagosur djemëve tonë shqiptarë, i kam pritur, i kam marë për kufirit, ja kam mundësu zoti Mesic futjen në Kroaci, i kam qunë në për spitale, i kam qunë në për shërime, ta në kohën e majhë me këtë qëshë, si dhe mos edhe për qëshën luftës Maqedoni, ka gjenjë ndjerë kontribuset më të mëdhej, edhe një ndër ata, me të gjithë problemet që merën shqiptarën në Kroaci, mua më njofin edhe 24 orë kam qenë, jam dhe do qenë gjithë mund dispozicionin e tyre, problemet më dhaja janë me qëshën e dokumenteve, shumë probleme, shqiptarët me të vërtet, ka një status të veçantë në Kroaci, mirë po mundet edhe shumë ma tepër se me të vërtet janë maltretimet e mëdha që ju bënë shqiptarve në përmjetin e dokumente, sidomos shqiptarve të Kosovës me vizet, problemet mëdhaja, por une do të mundohem që besoj se këse radhe do të futem në parlament dhe të gjithë këta qëshjet dhe këta veprimtarit e mija që kam bëhë, ata do të shumë do të janë shumë të mëdhaja, do të difishojnë. Një ndër synimet kryesore të Idris Sulejmanit është edhe arsimimi, avansimi dhe punësimi shqiptarve në administratën politike dhe institucionet shtetërore kroate. Punën ose qëshën me cilin do të mere mune në rrasë e futën në parlamentin Kroacisë është shkollimi i të rinjve të arsimit. Ma shqiptarët nuk janë ata që kanë qenë, që kanë janë marë me akullore, ose me bureka, ose me bukpjeksa, ose me mënirat të ndryshme të cilet kanë dalur në mërgim për para, ta shqiptarë ka shumë të rinjë të cilet janë të arsimuar. Kanë kri fakultetit të ndryshme, doktoratura. Kjo është qështje ime të cilin do të mere me siguri me punësimin e tyre. Se kë nuk kanë nevoj ma ata të punojnë të shesën akullore ose gjë e tjera, në rase ata krinë fakultetet edhe kanë drejten e punësimit, përshkak se me kushtetu dhe ligje në Kroacis, për parësi kanë pakica komtare në posim në rase ka kuadro. Për ndryshe kandidati shqiptari Idris Sulejmani ka hapur edhe zyrën e shtabit zgjedhor në qendër të Tetovës, kurse zgjedhjet do të mbahen me datë 10 dhe 11 shtator të vitit 2016. Të gjithë ata të cilët kanë shtetësi kroate këtyre ditve mund të votojnë edhe në ambasadën e Republikës së Maqedonisë në Shkup.